Vetëm cirk dhe buke. Mendoj që duhet më pak kualitet se ka Rama. Mendoj që për drejtor cirku, Rama është shumë më cilësor se sa drejtor cirku. Me më shumë. Panem et circenses, do thoshte Roman. Që në Romën e lashtë. Që në Romën e lashtë. Rama e di këtë edhe i jep popullit cirk edhe bukë. Dakord. E tha pak Silva pas më parë. Ndjes, vetëm ta mbaroj dela me. Si njëri që mund ta mund ta thuash në latinisht atë shprehje, si ndër të rrallë, duhet i thuash popullit që ky po pra ndihmoje popullin. Kam vite që po e them. Po s'më dëgjon populli fare. Edhe unë, sa më shumë s'më dëgjojnë, aq më shumë argëtohem. Anduena, e tha pak Silva pak më parë. Tani, dy liderët e opozitës janë në burg. Njëri në shtëpi, arrest, zëres është në burg. Gjithashtu, dhe tjetri në arrest në burg. Ndërkaq ti the, ku e di ti që nuk do të shkoj s'pak edhe tek majoranca? Po se janë proceset timet. Ja në procesin, pra duhet presim, ka informacion që do shkohet edhe më tej. Se në fakt jemi në një situatë surreale, ku janë liderët të opozitës nga një anë, kurse majoranca ka terrenin e lirë, përveç në një pretari bashkie, në një ministri, në një lishi, ne po flasim edhe për metën, dhe nuk janë thirrur. Se unë nuk dua të... Jo, fare, asnjë lloj debati. Po jo, ideja është, ju bëni politikë dhe shumë mirë bëni sa të detyrë keni, unë kam detyrë të informoj. Nga informacionet që unë kam, janë tre hetime në proces, Erla. Po. Që flitet për tre zyrtar të lartë, pjesë e qeverisjes, për të cilët ka prova dhe fakte konkrete, ta që nuk do shkohet në masa sigurimi pa pas prova. Jo deshën 6 vite prokurorisë për shkuar dheri të ka Zoti Meta dhe Zonjën Kryemadhi. Dhe prap, me masa më të buta për Zonjën Kryemadhi dhe një masë shtrënguese për Zotin Meta, është syeti dispaku, do të shofim gjukim se që kush janë provat që i ka si asë në mëngë, sëpse neve në janë vëndës pozicion shumë pak me atë kërkesën për ma sigurimi. Pjesa tjetër, Elan Betet që tjenë edhe personaje e ma shumë njohur të politikës, të qeveris, majorancës, të cilët dyshohet se kanë lidhje dhe kontribut në aktivitete kriminale dhe lidhje të tyre me botën e krimit, nëse do të provohet. Sigurisht. Sepse këto 80.000 faqe që erdhën nga jashtë kanë sonuar shumë personazhe politik dhe jo vetëm kanë sonuar personazhet politik, por kanë bërë dhe këtë lidhjen martësore me krimin dhe politikës. Kështu që nuk do të jenë imunitet. Kush ka bërë lidhje martësore me krimin dhe politikës? Po, bashkëna. Po pse me këto grupet që janë, që dalin nëpër komunikime, që thonë mos e fola unë me këtë, mos e fola unë me atë, kujt janë? Të mitë apo të? Të këtyre janë.